Drejtori ekzekutiv i zyres për regjistrim të partive politike Yll Buleshkaj ka rekomanduar certifikimin e 21 partive politike prej 25 sa kanë aplikuar, derisa theksoj se 4 të tjera janë në proces të verifikimit të dhënave. Po kemi arrit që të kryjmë një punë të mirë, kësaj përket verifikimit dokumentacionit dhe të subjektit politike të cilat kanë apliku për të certifikuar. Si që dini, kanë apliku 25 subjekte politike, ndorësa sot para jush i keni 21 cilat i rekomandojnë për certifikim të tyre dhe të kandidatëve të tyre. Arsye pse nuk janë 4 subjekte tjera, nuk është asgjë tjetër, vetëm që jemi në proces të verifikimit të dhënave. Dy koalicione, mbesin edhe dy koalicione tjera, 18 subjekte politike, apo parti politike, mbesin edhe dy tjera, edhe një kandidat i pavarur. Këto, si totali, kanë 685 kandidatë. Gjatë kësaj mbledhje të KQZ-s janë akredituar 116 kandidatë të KDI-s për vëzhgimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, po ashtu miratua edhe uzimi i cili përcakton se me cilat dokumente mund të votojnë qytetarët e Kosovës në këto zgjedhje. Kartela e vlefshme e refugjatit, kjo vlen për ata të cilët votojnë jashtë Kosovës, dhe me thonë ata persona mund të identifikohen edhe me këto dokumente, dhe këto dokumente nuk lëshohen nga Kosova, pra kartelat e vlefshme të personave të zhvendosur nuk lëshohen nga Kosova, po nga shteti atje ku janë të zhvendosur, si dhe refugjatve, pra refugjatët nuk janë në Kosovë, po janë, supozohet që janë dikon jashtë Kosovës si refugjat, dhe ato dokumente ne nuk i kemi eliminu, po ato dokumente mund të përdoren si dokument identifikimit për personat që aplikojnë për regjistrim si votus jashtë Kosovës. Dhe me thonë ato nuk janë largu, ato edhe më tutje vlejnë, por me ato dokumente nuk mund të identifikohen personat ditën e votimit. Ndërkaq sa i përket asaj që KQZ-ja nuk ka drejt, KQZ-ja edhe me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme ka të drejt që të bëj udhëzime administrative, rregullore, dhe me këtë rast ne nuk e kemi ndryshu ligjin, por vetëm e kemi qartësu. Pikjo e cila u kundështua nga antari KQZ-s nga radhët e listës serbe. Jam i befasuar me këtë vendim. Pika 1. Këto janë hequr disa dokumente. Pika numër 2. Askund në artikull nuk qëndron ajo që është marrë këto, dhe ky është një tentim që ligjit e shkelet ashpër. Nëse dëshironi të bartni diçka në nivel politik, atëherë duhet ndryshuar ligjin dhe rregullat zgjedhore, dhe jo që KQZ të marrë vendim në kundërshtim me ligjin dhe rregullat zgjedhore. Këto lus të shikoni me vëmendje ligjin, i cili është shumë i qartë, dhe në bazë të kësaj të shikoni se si do të vendosni në pikën e rendit të ditës. Kryetarja e KQZ-s Valdete Daka tha se qytetarët e Kosovës në ditën e votimit në vend votime mund të identifikohen me të gjitha dokumentet valide të Republikës së Kosovës ashtu siç e parasheh ligji. Në të gjitha zgjedhjet ka pas keq kuptime rreth asaj se me cilat dokumente qytetarët e Kosovës mund të identifikohen në ditën e zgjedhjeve dhe prandaj KQZ-ja edhe këtëherë ka vendosë që të lëshoj një udhëzim administrativ, themi, për komisionet komunale zgjedhore dhe për këshillat e vend votimeve, dhe ti njoftoj se dokumentet e identifikimit të votusve si pas nenit 19 të ligjit për zgjedhjet janë letër njoftimi vlefshëm, pasaport valide, dokumenti vlefshëm i udhëtimit dhe leje vëzitjes e vlefshme Republikës së Kosovës. Që të jetë kjo pikë edhe më e qartë, është shtuar se dokument i vlefshëm i konsiderohen të gjitha dokumentet e Republikës së Kosovës ashtu siç janë para pa pramenenin 19. Në këtë mbledhje, kryeshefi i sekretariatit të KQZ-s Enis Halimi tha se që nga 30 gushti, kur edhe ka nisur aplikimi për regjistrim për votuesit jashtë vendit, deri më tani ka pranuar 15.200 aplikime, të cilat janë në fazën e vlerësimit.